Dialogu me Kosovës dhe Serbis vazhdo në koma, pa ndo një epilog. Serbije vazhdo dhe mbete shteti kërcenues në rajon. Ajo mati ka shpalur zgjidhe të cilat do të mbahen më 17 dhjetor dhe po përdor Kosovën në parafushat. Analisti Binak Magjarraj në një prononcim për botën sot ka folur mbi këtë çështje duke thënë se prapa Serbisë po qendron Rusia, e cila në realitet është një luftë me një shtet tjetër, kurse nga ana tjetër po shtunon se motivon Serbin për destabilizim në Ballkan. Serbia është e ojtë me ndimin e Rusis dhe sot e kësaj dite arni pse dhe vetë në luft për i delë në ndimin dhe detyron Serbin, që të kryon situatë të brishtja vetë me Kosovën, por në tërë Balkanin për ndimor, që fatkesisht pukur shumë për ndimon dhe vetë Europa me indolencën e saj. Si që është vërrejtu për të gjitha këto 12 vite të saj në dialogun mashtrues, për mes dërmet së zë mashtrues, por e le dhe le të vën që në dialog, sepse ata vinga vende që se ka njohër Kosovën.